Vlezë besimtar, në hutbën e kaluar folëm për argumentet që tregojnë dhe dëshmojnë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte profeti i Zotit. E sot me lejen Allahut gjithashtu do të flasim për dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, do të flasim për shqetësimin dhe frikën që tregoi profeti Allahut sallallahu alaihi wasallam ndaj umetit të tij. Dertin që mbajti ai për umetin e tij. Vëllezër besimtar, mirësia më e madhe që Allahu i lartëmëdhuar i ka sjellë njerëzimit është dërgimi i profetit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si profet, i cili erdhi përgëzues për veprimet dhe paralajmërues që ne të qëndrojmë larg veprave të këqija. Thot Allahu i lartëmëdhuar në Kur'an: Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. O profet, o Muhammed, ne të kemi dërguar ty si dëshmitar, të kemi dërguar ty përgëzues për veprat e mira dhe paralajmërues për veprat e këqija. Gjithashtu thot Allahu i lartëmëdhuar në Kur'an: Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ne e kemi dërguar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, thot Allahu i lartëmëdhuar në Kur'an, i cili erdhi nga gjiri juaj, azizun alaihi ma anittum, rënd i vjen ati kur ju bëni padrejtësi, kur ju bëni gjunahe, harisun alaikum, ai është i kujdesshëm nda jush, bil mu'minina raufur rahim, e me besimtarët, ai është i sjellshëm dhe i mëshirshëm. Vëllezër besimtar, gjëja që më së shumti profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam u friksua për umetin e tij ishte syofaqësia. Për profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam: Inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. E pyetën të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam, pasi që ai tha se ajo që më së shumti unë i friksohem shirku të vogël, dhe i thanë atij: O dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, çfarë është shirku i vogël? Kush është shirku i vogël? E tha i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam: syofaqësia. Gjithashtu në hadith tjetër thot profeti Allahut sallallahu alaihi wasallam: Ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih ad-dajjal? Qalu bala ya rasulullah. Qala ash-shirku al-khafi. Tha i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam: A të tregoj juve për një vepër e cila është më e keqe, që unë i friksohem më së tepërmi për ju se sa edhe Mesihu Dejjal, edhe se sa Dejjali? I than ata: Po, i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, na trego. Tha: Shirku, tha, i mfsheht. Shirku i mfsheht, që është pra syofaqësia. Ku njeriu thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, futet me fal namazin dhe e zbukuron namazin e tij për shkak të njerëzve që thonë njerëzve sa bukur këndonga apo sa gjatë këndonga. E kështu me radhë, çdo vepër që ne e veprojmë duhet të friksohemi, vëllezër besimtar, shirkut të vogël, pra arsye fajësisë, sepse ajo futet dhe ne ngaherë edhe nuk e kuptojmë. Gjithashtu, vëllezër besimtar, shariati i profetit ton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i shquar për sosmëri, për plotësim të plot dhe gjithashtu edhe për lehtësim. Thot Allahu i lartëmëdhuar në Kur'an: Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Don Allahu, thot në Kur'an, për ju të lehtën dhe nuk e don për ju të vështirtën. Thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam: Bu'ithtu bil hanifiyyati as-samha. Jam dërguar, thot, si profeti i Zotit me tauhidin e pastër, me njësinë e Zotit dhe me për sosmërin e adhurimit të një Zotit të vetëm, dhe gjithashtu edhe me lehtësimin. Kam ardhur si profet që të përsos adhurimin Allahut të lartëmëdhuruar, gjithashtu ky shariat pra është edhe i lehtë që të veprohet, të zbatohet. E profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam u shqetësua për umetin e tij
që të mos të ketë rëndesë dhe vështirësi në obligimet e Allahu lartë madhëruar mund të saktoj pra umetit të profetit sallallahu aleyhi wasallam. E profetit Allahu sallallahu aleyhi wasallam në shumë raste ju friksua kësa gjeje. Ndër këto raste është kur Allahu lartë madhëruar saktoj për besimtarët 50 vakte namaz. Në Isra dhe Mirajin Allahu lartë madhëruar saktoj 50 vakte që ne t'i falim. E profetit Allahu sallallahu aleyhi wasallam ju këthyë Allahu të lartë madhëruar duke lutur atë që të ullet kënë numër i vakteve deri sa është 5 që ne i falim sot. E me letë Allahu të lartë madhëruar a që i falë 5 i ka shpërblimin sa 50. Gjithashtu vëllezër besimtar, profetit Allahu sallallahu aleyhi wasallam nga frika për umetin e ti i linte edhe disa vepra nga frika që ata mos të bëhen farz. Tha Aisha radhiyallahu anha, profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam i linte disa vepra që i kishte dëshirë që t'i bënte, por nuk i bënte ata në sytë njerëzve dhe nga frika që mos t'u bënte farz. E ndër këto vepra është edhe namazi tarawih, ku profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam doli në fillim të Ramazanit, më pas nuk doli më dhe tha: "Khashitu an tufrad alaikum fata'jizu anha." U friksova, thot për ju, se ndoshta namazi i tarawih për të bëhej farz për ju dhe ju thot nuk do të keni mundësi që ta veproni atë. Gjithashtu vëllezër besimtar, profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte që zgjidhte për veten e tij dhe për umetin e tij më të lehtën, pa ju afruar gjunahut. Thot Aisha radhiyallahu anha: "Ma khayyara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayna al-amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma fa in kana ithman kana ab'ad an-nas min." Nuk i kanë ardhur profetit sallallahu alaihi wasallam mundësia që të zgjedhë mes dy gjërave, dhe ai mos të ketë zgjedhur më të lehtën, por derisa ajo nuk është gjunah dhe haram. E në qoftë se vinte puna tek harami dhe tek gjunahu, profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte ai që ishte më larg gjunahut. Gjithashtu vëllezër besimtar, Allahu lartë madhruar ka zbukuruar këtë dunja e profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam për këtë zbukurim që Allahu lartë madhruar i ka bërë kësaj dunjaje, u friksua për umetin e tij. Dhe tha profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam: "Inna akthara ma khafu alaikum ma yukhrij Allahu lakum min barakati al-ard." Fa mos e tepër me që un friksohem për ju është ajo që Allahu lartë madhruar nxjerr prej bereqetit të tokës. E than: "Ç'është bereqeti i tokës, o dërguar Allahut?" Tha: "Zahrat ad-dunya." Tha: "Stolia që ne i kemi në dunja." Gjithashtu vëllezër besimtar, u friksua profeti Allahut sallallahu alaihi wasallam për garimin që njerëzit kanë në këtë dunja. U friksua më së tepërmi edhe se sa varfëria që ndodhet në dunja. Thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam: "Wallahi ma al-faqra akhsha alaykum walakinni akhsha an tubsata ad-dunya alaykum kama busidat ala man kana qablakum." Thot wallahi, thot nuk i friksohem, thot, varfëris që ju mund t'ju kanoset, por ajo që unë i friksohem, thot, është që juve, thot, t'ju lehtësohet dunjaja, t'ju hapen bereqetet e dunjas, dhe ju, thot, të jeni prej atyre, thot, që të garonin atë siç garuan edhe popujt më përpara, e kjo të jetë shkatruese për ju siç i shkatroi edhe popujt më përpara. Vëllezër besimtar, u shqetësua profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam nga fitnet e dunjas, nga fitnet që mund të ndodhin, qofshin ato natyrore apo qofshin ato çfarëdo lloj forme. Thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam duke këshilluar shokët e tij: "Ta'awadhu billahi min al-fitni ma dhahara minha wa ma batan." Kërkoni ju mbrojtjen e Allahut, thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, nga fitnet që juve mund të ndodhin, qofshin ato të shfaqura apo qofshin ato të fshehura. Ndër këto sprovë vëllezër besimtar është edhe Dejjali, ku do të vijë pra në fundin e kohës, ku profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam thot: "Ma kana fitnatan wala takunu hatta takumu as-sa'atu akbaru min fitnati ad-dajjal." Nuk ka qenë, thot, ndonjë sprovë më e madhe, thot,
dhe nuk do të ketë, thot, derisa të bëhet ditë e gjykimit, thot, se sa sprova, thot, e Dajjalit. Vëllezër besimtar, gjithashtu, do të kemi parasysh se dietarët janë edukuesit e umetit, janë trashëgimtarët e profetëve, janë ata të cilët i mësojnë njerëzve fen. E profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam u freksua për një pjesë nga dietarët, të cilët e zbukurojnë haramin dhe e fshehin të vërtetën. Thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam: "Akhafu ma akhafu alaikum al-a'immatu al-mudallun." Gjëja që më së tepër më friksohen për ju, friksohen për dietarët, të cilët janë dietar devijues, dietar që i humbin njerëzit. E sot ne kemi dietar që janë të shjuar, janë pas të drejtës, por gjithashtu kemi edhe nga ana tjetër dietar të cilët e dojnë sherrin dhe e dojnë dhe e zbukurojnë haramin. Dhe zë besimtar, profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam nga kjo kategori u friksua më shumë edhe se sa fitnë e Dajjalit. Thot Ebu Dherri radiallahu anhu, ishe thot një ditë me të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam duke ecur me të, dhe tha thot i dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam: "La ghayru ad-dajjal akhwafuni ala ummati." Duke përsëritur këtë fjalë 3 herë. Thot nuk i friksohem, thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, Dajjalit më së tepër se sa një diçka e tjetër ndaj umetit tim. Pra e i tha Ebu Dherri radiallahu anhu: "O i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, ç'është ajo që ty të friksohem më së tepër?" Qala: "A'immatu al-mudhillin." Tha dietarët, të cilët i devijojnë njerëzit nga rruga e drejtë. Pra vëllezër besimtar, kjo pikë është më e madhe se sa sprova e Dajjalit, sepse sprova e Dajjalit vjen në një kohë të caktuar për një pjesë të njerëzve të caktuar. E ndërsa dietarët, të cilët janë dietarë që i devijojnë njerëzit, mund të jenë në të gjithë kohat, dhe janë në të gjithë kohat, dhe devijimi që ta bëjnë tek njerëzit, pra është akoma më e madhe se sa devijimi që do të bëjë Dajjali kur të vijë në fund të kohës. Vëllezër besimtar, profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam gjithashtu u friksua edhe për gjuhën tonë, ku një ditë prej ditësh e pyeti Sufjan al-Thaqafi radiallahu anhu, ku i tha atij: "O i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, çfarë është ajo gjë që më së tepërmi ti friksohesh dhe meje?" Tha i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, duke e kapur gjuhën e tij me dorë, dhe i tha: "Hadha." Kjo tha. Pra gjuha është ajo e cila i shkatron të mirat që njeriu mund të ketë vepruar. Siç është edhe në të njëjtën kohë pasuruese të mirave që ti mund të bësh. Prandaj vëllezër besimtar, të kemi kujdes me gjuhën tonë, se çfarë themi dhe çfarë flasim. Gjithashtu vëllezër besimtar, profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam u friksua për umetin e tij, se mos e godiste atë ndonjë fatkeqësi natyrore. Thot Aisha radiallahu anha, se kur vrejtohej koha, ishte profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, thot, që i ndryshonte pamja. Hynte në shtëpi, thot, dhe dilte nga shtëpia. Pra nuk e zinte rahatia, nuk ishte rahat. Deri sa, thot, binte shi, thot, dhe profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam qetësohej. E pyete, thot, të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam: "O i dërguar i Zotit, pse po shqetësohesh?" E tha i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, tha: "O Aisha, tha, friksohem, tha, për umetin tim, tha, se mos të mendoj, tha, siç mendoi edhe populli i Adit, ku thanë se do të vi Allahu shi, por Allahu lartmadhuar, tha, solli një erë e cila ishte shkatruese dhe i shkatroi ata." Pra ky ishte profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, që kujdese dhe shqetësohej për umetin e tij. Gjithashtu vëllezër besimtar, profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam u shqetësua edhe për dënimin që umeti i tij do të ketë në ahiret, ku një ditë për ditësh, ku tregon Abdullah ibn Amr ibn Asi radiallahu anhu, profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, duke qenë me shokët e tij, këndoi ajetin kuranor ku përmendet Ibrahimi alaihi salam, ku tha: "Rabbi innahunna adlalna katiran minan nas
فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Ku tha Ibrahimi për popullin e ti, o Zotim, me të vërtet statujat pra idhujt i kanë humbur shumë për njerëzve, pra i kanë shkatruar ato, i kanë humbur nga rruga e drejtë. E ai cili më ndjek mua, thot Ibrahimi alayhis salam pra në jetën kuranor, fainahu minni, ai është me të vërtet prej meje. Wa man, dhe ai cili nuk më pason mua, o Allah, ti je falës dhe mëshiruesi i madh prandaj popullit tim. Pra Ibrahimi alayhis salam bëri dua për umetin e tij. Edhe gjithashtu thot këndoi profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam ajetin kuranor ku përmendet Isa i cili përmend popullin e tij, ku Allahu i lartmëdhuar thot in tu'adhibhum fa innahum 'ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. O Allah, thot Isa alaihi salam, në qofë se ti i dënon ato, ata janë më të vërtet robërit e tuj. E në qofë se ti i falë ata, më të vërtet ti e më i drejt i gjykues. E thot, ky sahabi i nderuar, thot, i ngriti profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam duar duke thënë, ummeti, ummeti. Duke thënë, ummeti im, o Allah, ummeti im, dhe filloj të qaj. E tha Allahu i lartmëdhuruar, o Gjibril, shkoj tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe pyete se çfarë ka. Edhe pse Allahu lartmëdhuruar është më i ditur dhe e dinte se çfarë kishte profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam. Erdhi Jibril alaihi salam tek i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe i tha profetit sallallahu alaihi wasallam, shqetësohem pra për umetin tim. E u kthye Jibrili tek Allahu lartmëdhuruar dhe i tha Allahu lartmëdhuruar Jibrilit, o Jibril, ik përsëri tek Muhamedi dhe thuaj atij, inna sanurdhika fi ummatika wa la nasu'uk. O Muhammed, ne do të kënaqim ty në umetin tënd dhe nuk do të bëjmë pra keq. Përgëzim nga Allahu lartmëdhuruar për profetin Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe për këtë umet. E gjithashtu vëllezër besimtarë, në ditën e gjykimit Allahu ndëron të dërguarin e tij duke i dhënë atij vendin e lavdëruar, pozitën e ndërmjetësimit, ku profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam do të ri i ulur në sejdë duke i lutur Allahu të lartmëdhuruar me lutje që nuk i kishte bërë më përpara. Por Allahu lartmëdhuruar do t'ia mësoi që ta bëjë atë lutje. E ku do të thotë Allahu lartmëdhuruar profetit sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad irfa ra'sak wa qul tusma' wasal tu'ta washfa tushaffa. O Muhammad, ngrije ti kokën tënde për nga sejdja dhe pyet, thuaj, e ty do të përgjigjet për ajo që ti kërkon, dhe kërko se do të jepet, dhe gjithashtu ndërmjetëso sepse ti do të jesh për ndërmjetësues. E profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam tha ummeti, ummeti. Tha ummeti im, tha o Zoti im, tha ummeti im. Gjithashtu vëllezër besimtar, u shqetësua profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam edhe kur ishin në urën e Siratit, ku tha wa nabiyukum qa'imun 'ala as-sirat yaqulu rabbi sallim sallim, kur njerëzit do të jenë të shqetësuar që do të kalojnë urën e Siratit, tha i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam, o umeti im, i dërguar juaj është mbi urë dhe thot, o Zot sallim sallim, o Zot na ruaj, o Zot na ruaj. Pra e deshit të mirë e umetit i qetësoj ata dhe e lutë Allahun e lartmëdhuruar që popullet ti pra të jetë prej të shpëtuarve. Vëllezër besimtar, Allahu i lartmëdhuruar na ka urdhëruar që të jemi larg gjunaheve. Allahu i lartmëdhuruar thot wadharu dhahira al-ithmi wa batinah inna alladhina yaksibuna al-ithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Thot Allahu i lartmëdhuruar në Kur'an, dhe largohen ju nga gjunahu, qofte i hapur apo i fshehur. Se me të vërtet atë cilët bie në gjunahe do të shpërblehen si pas veprëve që ata kanë vepru. Dhe i cili vepron veprët qia nuk do të gjejë tek Allahu i lartmëdhuruar vetëm se në shkimin, dhe i cili vepron veprët mira nuk do të gjejë tek Allahu i lartmëdhuruar vetëm se për shpërblimin. E profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, vëllezër besimtar, na tregoi rrugën
që të jemi të sigur qofta jo në dunja dhe qofta jo edhe në hiret, në ahiret. Ku thot profeti Allah sallallahu aleyhi wasallam, aleikum bi sunneti wa sunneti el khulafa el rashidin el mehdiin. Kapo në jo fort, thot profeti Allah sallallahu aleyhi wasallam, në sunetin tim, në traditën time, në thënën që kam thënë, në udhëzimin tim, dhe kapo në jo fort, edhe pas e saj që kanë bepruar pra khulafat, katër prinset e drejt. Temesseku biha wa uddu aleyha bin nawadhij. Kapën ju fort pas e saj dhe shtëngon ju e fort, ashtu si ju e shtëngoni pra diçka me dhëmbët e ju e pra fort. Pra vëllezër besimtar, kjo është rruga që ne të jemi të shpëtuar, duke u kapër pas të ditë të profetit sallallahu aleyhi wasallam, duke qenë që i kryem obligimet që Allahu lartëmadhruar na ka caktuar dhe profetit Allahu sallallahu aleyhi wasallam, jo më kotë u shqetësuar për umetin e ti, sepse e dinte se umeti i ti do të ishte prej umetit që do të neglizhonte nga obligimet. Por ne mos të jemi prej atyre, njerëzve të cilët neglizhojmë në obligimet që Allahu lartëmadhruar na ka caktuar si urdhëres, ta falim namazin, ta agjerojmë Ramazanin, ta japim zakatin dhe të shkojmë haxhin në qoftë se kemi mundësinë. E lusëm Allahu lartëmadhruar që të na falë dhe të na mëshirojë dhe të na udhëzojë në rrugën e këtij drejtë. Amin, amin. Wa aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم كوني فالتك الله لك مدعو اسمت ورتيت ايش فالس ده مشروع اس اماد بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله بلاز بسمتار Nuk arrihet tek mirësitë e dunjas dhe mirësitë e ahiretit vetëm se duke qenë besimtar dhe duke pasur besim. Allahu i lartëmadhuar thot: "El yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati." Sot unë për ju e plotësova fen tuaj dhe e përsose për ju dhuntin time, mirësinë më të madhe, që është pra feja islame. E çdo musliman gjithashtu vlerëzë besimtar është i urdhëruar që të kërkoj udhëzimin në çdo namaz që i bën. Ku ne themi ihdinas siratal mustaqim, o Zot, na udhëzon rrugën e drejtë. Dhe zë besimtar, çdo njeri për nesh duhet të ndjekë dhe të pasojë atë që ka ardhur nga Zoti, që të arrihet shpërblimi e që të fitohet edhe xheneti Allahut lartëmadhruar. Thotë Allahu lartëmadhruar në Kur'an: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Ata të cilët besuan dhe nuk e kanosën imanin e tyre me veprat e tyre, atyre i takon siguria e plot. Dhe ata janë ata të cilët janë të udhëzuar dhe të drejtuar për në rrugën e drejtë. Pra vëllezër besimtar, nuk ka shpëtim në qofë se ne nuk do të kemi iman dhe besim. Nuk ka shpëtim në qofë se ne nuk do të jemi pasuës të profetit sallallahu aleyhi wasallam, ashtu si shka ardhë në sunetin e profetit sallallahu aleyhi wasallam. Nuk ka shpëtim në këtë dunja, nuk ka mirëqeni në këtë dunja, nuk ka rahati në këtë dunja, në qofë se njerëzit nuk do të zbatojnë atë që ka ardhur në shëriatin e profetit e Allahut lartëmadhruar. Nuk ka shpëtim dhe nuk ka rahati në ahiret në qofë se njerëzit nuk zbatojnë atë që Allahu lartëmadhruar ka zbritur në Kur'an. Kjo është rruga që Allahu lartëmadhruar, alhamdulillah, do të më thonë alhamdulillah, falënderim të kënë Allahut, i cili na mundsoi që ne të arrijmë kësaj dite që ta kemi fenë në duart tona, dhe është mjerim për atë njeri i cili nuk e zbaton fenë dhe ati i ka ardhur në duart e tij. Kjo dunja që ne jemi të gjallë sot, dije të dim se nesër nuk do të jemi në këtë tokë. E për çdo vepër që ne kemi kry, e për çdo urdhëresi ne nuk kemi zbatu, do të na pyesë Allahu lartëmadhruar. E jo vetëm që do të na pyesi, por në qofë se nuk do të kemi punën të regula, në regull, ne do të dënohemi. Dhe si që e kemi shpikuar në shumë hytve, dënimi e Allahu të lartëmadhruar është shumë e madhë për atë cilët nuk besuan dhe nuk vepruan. E ne lusëm Allahu lartëmadhruar që na fali, na uzoj në rrugën e ti të drejt, ti fali dhe të para tanë të cilët kanë ndruar jetë. E lusëm Allahu lartëmadhruar që
të uzoj edhe rinin tonë, të jetë rinia jonë në rrugën e drejtë ku sot e shohim që një pjesë e madhe e rinis është shkatruar. Elusëm Allahu lartë madhruar gjithashtu që të ndihmoj muslimanët këtu që të ndodhen, elusëm Allahu lartë madhruar që të shkatruoj planet e zullumqarve, qofshën e tonë ndaj muslimanëve, apo qofshën e tonë ndaj njerëzve në përgjithësi. Elusëm Allahu lartë madhruar që në ditën ku të takojmë të jemi pjesëtar të shefatit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku të futemi në xhenet pa dhënë llogari dhe pa u dënuar në zjarrin e xhehenemit. Amin, amin.